Vim të gjem Anisën në prova, Anisa nga Ferizaj, e cila është vetmja që vjen nga Kosova. Anisa, na i përshkruaj pak si është eksperienca jote në X-Factor. Eksperienca jeme në X-Factor është eksperienca më e mirë që kum pas në herë një tamë dhe besoj që kam e mejt eksperienca më e mirë. Si është gara në këtë moment? A sheh konkurrencë? A e sheh vetëm fituese? Unë nuk e shoh këto as kanë konkurrent, po çdo njeri këto e sheh vetëm si fitues, prandaj kanë motiv çdo ditë me u çuë dhe me ardhë këto me garu me njëri tjetrin. Për çfarë do të vinte më shumë keq nëse do të lije garën? Do më vinte keq që nuk u arrit me këndu do këngë që shumë i duhet dhe shpresoj që kam i paraqit soon. Cila ka qenë kënga më e pëlqyer, më identifikuese për ty në X-Factor? Kënga më e pëlqyer ime ka qenë I'm Every Woman by Whitney Houston, se kum tregu gjithë shtrirjen të me vokale. Do ne këndosh pak? Po, sigurisht. Oh, can send you needs like rain into the seas. I can make a rhyme of confusion in your mind. When it comes to some good old-fashioned love, I've got it,